Qeveria duhet të kishte mbyllur fasonerit që në momentin e parë të shpërthimit të epidemisë. Ne e kërkuam këtë, bizneset kanë mbajtur të njëjtin qëndrim, por Edi Rama ka kundërshtuar me kokëforci pa dhënë asnjë argument. Rezultati i kësaj vendimarrje të gabuar është 86 persona të infektuar me koronavirus vetëm nga një kontakt që punon në një fasoneri në Kruj. Ka vetëm një arsye pse Edi Rama është i gatshëm të luaj bigjos me jetën dhe shëndetin e 70.000 nënave dhe motrave. Ai nuk do të sakrifikojë nga paratë që ndan me një grusht oligarkësh për disa koncesione korruptive. Anullimi i pagesave për inceneratorët të Tiranës, Fierit dhe Elbasanit mbulon koston e pagesës minimale për 70.000 gra dhe vajza të fasonerive. Ndimon që virusi të mos përhapet dhe biznesi të mos falimentojë.